Afrike. Nuk mund të nxini as Shqiprin, as Ministrinë e Brëndshme, sa do të përpiqeni me këtë pomë të zezboje. Kur nuk do të arrini që të më shifti mua në pozicionin që keni qenë ju në vitin 2011. Kur nuk do të arrini që prej Ministrisë Brëndshme, të cilin unë drejtoj, të prodhohen viktima në bulevardin kryesor të Tiranës. Kur nuk do të arrini që Shqipëria të marri atë njollë të zezë që e keni lënë ju personalisht në postin e ministrit brëndshëm. Pra sa herë ta drejtoni gishtin butaforik, ndaj meje duhet mendoni historinë që keni pas. Historia fatkesish na ka vënë në këtë pozicion që ne mund t'i tregojmë me shifra kush jemi. Keni 4 të vrarë në CV-n tuaj. Keni rreth 100 të plagosur dhe keni rreth 4000 të tjerë të mbetur në tentativë për të vrarë. 4000 plumba të hedhur nga struktura që ju keni drejtuar ndaj qytetarëve të Tiranës, të cilët vetëm falë mëshirës së Zotit nuk kanë rënë në koka shqiptarësh. Pra ne kur ta drejtoni gishtin, mendoni mirë. Faleminderit.